Kësaj i thonë të ushqesh shëndetshëm, të qërosh 12 shegë për një orë rresht, edhe mos t'rrish merresh me llogje, me thashetheme, e të më shajt mu nëpër video legena, por të gatuni dhe të hani ushqime të shëndetshme dhe të ushqeni me ushqime të shëndetshme, siç është shega për shembull, që është super e shëndetshëm, e shëndetshme që është me antioksidant, që të ndihmon të biesh nga pesha edhe të bëhesh me trupin e bukur. Do thë, filloni jo tash, se ku e ke trupin e bukur ti? E kam super të bukur. Vetëm në që kush e thotë e thotë nga inati, nejse mo. Rëndësi ka që të hani shëndetshëm, të ham shëndetshëm, unë ha super shëndetshëm dhe atë një orën që ju ja kushtoni sharjeve nëpër rrjete sociale, të shajt njerëzit se arrini vetëkënaqësi të madhe, të shash tjetrin që është injoranca më e madhe, unë ndërkohë gatuaj dhe ushqem shëndetshëm dhe qëroj këto shegët këtu dhe i ha dhe që futet ajo luga aty. Edhe hahet shega dhe kullofitet. Hajde lupsa, hajde, a, sa lëng paskan. Janë super, super të shëndetshme. Kështu që lini llogjet nëpër komente, po gatuni hani për veten tuaj, o legena njerëz.